që pëlqimin, me thonë kam pëlqim, mas nja 2 jave munesh me thonë. Amo qëtash për qëtash është herët, hala. Duhet pak kohë që me njoftu ma shumë. Ti është ndjen ashtu, ti i ke gjërat ashtu. Ose në bazë është një Po, është e Dhe vërtetë. në varësi dhe të si Po, është ka vetë, mundësi, ka mundësi. Po. Ka mundësi. Bazë është dhe një Ti moment se lë të shikoj. Hajde më shef dhe ai vin të shef ti kur ti fle gjumë. Ti se shef që ai të shef. E të merre vesh atë punë. Se shef që ai të shef. Ti se ruan fare me shikimet për shembull. Ai të shef gjatë gjithë kohës ty. Jo, unë e kam kap thënë unë Brikenën ta, ca herë. Kam thënë që unë për moment nuk kam pëlqim për Edhe Brikena e shikon atë. A ti iku trori tash kur ne po mbanim dorën për shembull. Dhe unë po ndihesha keq dhe për atë. Kush e di ç'a po mendon ky tash i thoshte unë në mendjen e tij. Unë as nuk e kum pa. Kur Brikena kërceu me Kjertin, iku. E ke pa, e kap dje? Më fal. Kur Brikena kërceu me Gertin dje, Mateu qu e hiku, gjas më mori gjupin. Kështu edhe me mua Brikena, dhe ai pa keq. Unë nuk esh, unë u qova se ke ka nga Selinit, edhe këtu këty Gertit të ne, adin unë ishkisha, u heqa di Po qysh tjetër, moj Briken, nuk ka rëndësia jo. Me Kristin, ai mund të jetë sigurisht më shumë xhelos, sepse e di që ti je më e afërt me Kristin. Po ka dhe këtë gjë që Kristin ai përdor për lojë, sepse jemi këtu. Po normal. Lodhemi çikun. Po Kjo është normal. ajo gjë që mua më bezdis të ndodhurit këtu brenda. Po. Se do filloj të bëhet tematik tash është lojë. Po, Po jo, mor nuk është lojë. Nëse ka një gjë që unë nuk dua këtu brenda, është të luaj me Jo, këtë pa, gjë. a dim pse, se ti çdo personi që ka kryer diçka mbrenda ke shkruar ke thënë ti e bën këtë për lojë, po shfrytëzon këtë për lojë, për lojë, për Po, lojë. po, ku ka gjëra reale? sepse- Ku ka gjëra reale? Ku ka gjëra reale, bravo. Hë? Ku ka gjëra reale? Jetëm tregu. A di pse dola tash? Ku ka gjëra reale? Ka drejt më Kristi, po hek. Sa kam hy, sa kam hy Mateo Sepse më Selini ka kres. një situatë Po çdo që gjë, ka siç e kam aty bo aty. dhe thot ik nga miri. Dhe do një karrocë.